Të nderuar të lishikues, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisionin Water Folk. Si gjithmonë, urimet e para vinë për juve, brenda dhe jashtë rrugëve shqiptare kudo që na ndiqni. Ju kemi thënë se gjithmonë dhe çdo javë do sjellim risi të reja në emision, do sjellim ndryshe nga herë të tjera. Çdo herë mendoj se do të jemi të pranueshëm, por e mendoj se çdo javë ka risit e veta, ka të veçantat e veta. Ndaj stafit të televizionit unë jap gjithmonë urimet e përzemërta sepse nga dëshmëria dhe profesionalizmi na bëjnë që të ndihemi mirë në emisionet tona javore, siç i kemi çdo të martë për ju. Atëherë sigurisht presidenti merr një urim për kohën, për vlerën që i ka dhënë këtij emisioni, duke na lënë të lirë që ne të sillim këtu vlerat më të çmuara të artit, kulturës dhe të gjitha fushave të tjera në shkallë shoqërie shqiptare sipas veprimtarive të tyre. Pra, nuk do thotë se këtu do vinë vetëm ata që interpretojnë, kemi thënë gjithmonë. Këtu vinë studiuës, vinë analistë, vinë interpretuës, vinë njohës të artit dhe të kulturës, vinë të fushave të ndryshme, po vinë dhe njërë që kanë kontribut në paqë, që kanë kontribut në komunikim, në mirë kuptim, dhe janë njërës me një begram të gjërë dhe të pasur kulturor në shkallë kombëtare dhe ndërkombëtare. Ndaj e bëra këtë ndërhyrje se sot është ditë e veçantë për mua. Jam i privilegjuar sepse vi tek ju me një emision i cili vërtet ndryshon nga tjerët, por ndryshon edhe në formë, ndryshon edhe në përmbajtje, duke mos dalë asnjëherë nga rrënjët të cilat i kemi të afishuara. Pra, kultura për çdo kom, për çdo familje, për çdo person është vlerë e domosdoshme e trashëguar nga të parë tanë. Atëhere, tek ne kemi një cilësi të veçantë, mendoj unë, kemi ardhur gjithmonë në këtë emision për të sjellë, për t'ju kujtuar që jo pse ka dëshirë dikush, që lodhët dikush, apo që pa dashje bën dikush që kultura të mos dëgjohet, të mos preket, të mos shifet, të mos jetoj, ne nuk kemi për ta lënë kur, dhe jo vetëm unë, ka dhe njerëz të tjerë plot që përpiqen, por që të jemi të sinqertë në këtë tranzicion tre dekada kultura ka marrë goditjen më të rëndë. Dhe kur them kultura, nuk kam parasysh të gjithë sektorët. Është nocion i gjerë, por flas kryesisht për folklorin. Dhe kur flas për folklorin, aty fillon dhe aty mbaron kjo thënie imja, sepse duhet të bëjmë të gjithë më shumë. Duhet t'i ushqejmë brezat më mirë, duhet t'i ofrojmë më shumë dije, më shumë informacion mbi artin e trashëgimisë tonë kulturore. Të ndërruar miq, nuk po zgjatem më shumë, por të ju informoj që sot në studion time kam dy personalitete. Mund të thoni ju që çdo herë na ka thënë kështu. Po. Personalitetet janë të gjithë ata që kanë një karrierë, që kanë një mision të veçantë në fushën e tyre ku veprojnë dhe jetojnë. Janë të suksesshëm, kontribuojnë, por në rastin ton e them me plot gojen, janë personalitete sepse vinë nga një sektor që është shumë i njohur në botë dhe rrënjët i ka në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por qendrën e ka në Tiranë. Unë sot kam në studio, kam nderin t'ju a prezentoj, guvernatorin për Evropën dhe Ballkanin, misionar ose ambasador diplomatik për paqë dhe prosperitet, antar nderi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një herit është doktor profesor, dhe unë kam nderin t'ju a prezentoj sot doktor profesor Shefki Hysen. Mirë se keni ardhur. Ju faleminderit. Ishte kënaqësi ftesa juaj. Faleminderit ty. Kemi edhe një personalitet tjetër. Edhe ky vjen si misionar paqe, vjen si një ushtarak në karrierë, një pilot në kohën e tij i shquar. Tani jemi ushtar bashkë në rrugën e jetës tonë, sepse gjërat kanë ardhur duke zbritur, pistat kanë ardhur duke zbritur, por vlera dhe potenciali i tij në marrëdhënie me ushtrinë nuk shuhet edhe pas vdekjes së tij, sepse ka qenë i suksesshëm dhe ka qenë në ditët e vështira që kombi ka kaluar me një emër të madh. E kemi misionar paqe, e kemi vërbëntar të shquar të njerëzimit, një herit unë kam dëshirën time dhe privilegjin t'ju a prezentoj. Është Ndue Doda.
Mirë se keni ardhur në studio. Mirë se u gjetëm dhe urim me televizionin tuaj. Antena Televizion është gjithmonë e hapur. Emisioni Votër Folk. Në Votër Folk dikush ndoshta e shef ngushtë, por është i hapur. Votër Folk do të thotë që nuk është vetëm të qëndrojmë në një votër, por në këtë votër të vimë dhe të shpalosim vlerat e gjitha votrave shqiptare. Nga gjitha trojet, nga gjitha hapësira, në diasporë, në Amerikë, në Australi dhe kudo që jenë shqiptaret. Ndaj sot unë kam nderin që të mësojmë shumë gjëra përse dhe si funksionon kultura. Dhe sa e vlefshme është kultura, rënjët e saj, trashëgimia e saj për kombin ton, svet aty, ta marrim tani në emisionin ton specifikisht për kombin shqiptar. Dhe pikërisht për këtë jemi këtu. Dhe unë do t'i drejtohesha doktor profesor Shefkiut. Spari për publikun e gjerë që na ndjekin, brenda dhe jashtë Shqipërisë, nuk je i panjohur. Por kam bindjen që ka dhe shumë të tjerë që kanë nevojë të njohin. Dhe unë pyetjen e parë do ta bëja jo për veten time, mbasi kam marrë informacion, po për gjithë ata që na ndjekin, nga vjen Shefki Hysa, fillimet e tija. Shefki Hysa është me origjinë nga krahina e Konispolit, Çamëria. Kam mbaruar Universitetin për Gjuhë Letërsi, specializuar për gazetari dhe diplomaci dhe specializime të tjera në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Ka punuar vite të tëra gazetar, shumë vite në Parlamentin Shqiptar dhe nga 2008 e në vazhdim jam guvernator i misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim. Mision i ish presidentit Eisenhower, presidenti i viteve 53-61 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili dihet që në vitet 40 dhe deri në 45 ka qenë generali kryekomandanti i forcave aleate i cili mposhti Hitlerin. Në vitet 53-61 thashë u bë president dhe ishte më presidenti më i suksesshëm sepse e ringriti ekonomikisht Amerikën, por ndihmoi edhe vendet në zhvillim, vendet e dëmtuara nga lufta për t'u ringritur. Pra ai ndërtoi një mision të tillë paqe me idenë për t'i ndihmuar këto vende në zhvillim në bazë të parimeve të zhvillimit të demokracisë amerikane, që dihet që është demokracia më e përparuar në botë. Vetë misioni diplomatik paqe zhvillim është modeli i evidentimit të vlerave më të rralla një të shoqërisë njerëzore, se politika ka armët e veta, mjetet e veta për t'i evidentuar vlerat e saj. Dhe shoqëria civile duhet të ketë modelet e veta se si duhet t'i evidentoj vlerat e veta më të mira. Dhe një nga modelet më të zgjedhë më të mira është edhe misioni diplomatik, paqe dhe zhvillim. Konkretisht, ky mision që tashmë shtrihet në gjithë botën, ne zgjodhëm Ballkanin si qendër dhe veçanërisht Shqipërinë si vendin e Nën Terezës me idenë që të përcjellim jo vetëm fjalën e Nën Terezës si një nga liderët botërorë të paqes, por edhe të babait të paqes moderne që quhet Mahatma Gandhi, njeriu që shkroi ndinë e madhe me paqe. Martin Luther King, njeriu që botën me ngjyrë i dha të drejtën e votës, pavarësisht se në fund hëngri dhe plumbin, u sakrifikua për këtë kauzë të tij. Po gjithashtu edhe Mandela, Nelson Mandela në Afrikë, që për kauzën e vet u burgos 30 vjet, megjithatë ja arriti që të bëhet edhe presidenti i Afrikës së Jugut, pra të drejtonte, të sillte në pushtet njerëzit me ngjyrë, pra pakicat të fitonin të drejtat. Pra, shiko se çfarë madhështie kanë pasur liderët e këtij misioni, liderët shpirtëror. Të tillë madhështi ka pasur edhe Eisenhower, po të tillë madhështi ka edhe Richard Holbrooke, ambasadori i shquar amerikan, i cili që nga vitet 90 dhe deri në 2010 që vdiq, punoi në të gjithë botën me idenë që të mposhte çdo lloj krize, krize emergjenca civile, krize për paqen, kriza luftrash e tjera tjera. Dhe ishte njeriu që erdi dhe e nguliti këtë mision në Ballkan dhe sidomos punoi më shumë për shkëputjen e vendeve të ish Jugosllavisë nga Jugosllavia dhe veçanërisht ndikoi për shqiptarët me çlirimin e Kosovës sepse ul për herë të parë me UÇK-n dhe deklaroi që nuk është forcë terroriste, por është forcë progresiste. Dhe kjo e bëri që në një moment caktuar kur Serbia sulmoi Kosovën, trupat e NATO-s
të Sulmonit për të çliruar, po ishte ai që veproi në terren. Pra, do thotë që liderët e këtij misioni kanë ditur që të jenë gjithmonë në krye të problemeve të kohës në zona të caktuara kudo që ka pasur kriza. Profesor, jemi në fillimet e emisionit dhe ky emision sigurisht është pak minuta, aq sa kemi kohën, për çfarë kemi dëshirë sot të laborojmë në këtë përpara opinionit dhe publikut shqiptar. Por që unë jo pa qëllim e mendova, e kisha menduar që të dy këto personaliteti kemi këtu sepse ka një lidhje organike, jo thjesht kulturore, por ka një lidhje organike dhe me gjeografinë, ka një lidhje me historinë, ka një lidhje me kulturën e gjerë të hapësirës shqiptare, por edhe me ndikimet nga jashtë për kombin tonë. E kjo që thatë ju, këto personalitete që thatë ju, janë personalitete të larta botërore, të cilat është unë ndihemi privilegjuar që ju përfaqësoni Ballkanin dhe Evropën me qendër në Tiranë dhe sigurisht jeni antarërisht të Bashkuarët e Amerikës, që sot për sot ne e kemi mikun më strategjik dhe njeriu më të, si dhe në kombin, ose e proret më të afërt për të në mbrojtur në raste kur Shqiptarët kanë nevoj Balkani, pse jo dhe Evropa. Këj mision diplomatik në Tiranë, si ka mundur të funksionoj dhe cilat janë lidhjet tuaja, orë komunikimi, ligjet, mënyra se si, sepse njerëzit janë shumë të interesuar të dinë si funksionon misioni diplomatik në Shqipëri me gjithë të shtrirje globale. Ju faleminderit për pyetjen. Misioni diplomatik, paqe dhe zhvillim në Shqipëri është si rezultat i dëshirës së ambasadorit amerikan Richard Holbrooke, i cili e donte Ballkanin për ato vlera që ka, veçanësisht për vlerat shqiptare që dominojnë në Ballkan. Dihet që jemi populli më paqëdashës, që gjithmonë na kanë sulmuar të tjerat për vlerat që kemi, janë munduar të na i grabisin vlerat, por kur nuk i kemi sulmuar të tjerat, e pikrisht për këtë vlerë që ne e duam shumë paqen, që ne nuk i shpërdorojmë besimet për të sulmuar njëra tjetërën, për shembull feja myslimane shkon shumë mirë me fejën katolike, po edhe feja ortodokse është e pranishme kudo. Pashkët dhe Bajramin ne dihet që i festojmë së bashku. Pra jemi vend unikal në botë që fet ulen shpesh në tryezë dhe bëjnë harmoni dhe paqe në komunitetet e tyre dhe nuk nxitin dasit. Pikrisht për këtë vlerë kaq të madhe u vendos që ky mision të ishte pikrisht në Shqipëri, në Tiranë, në vendin e Nën Terezës, me idenë që pse jo të mos dilte fjale e paqes nga vendi i Nën Terezës, kur unë ju përmenda që janë 4 liderët botëror, dhe nëse llogarisim që globi është, fjala vjen, 6 milion, atëherë 1.5 milion, më falni, 6 miliard, atëherë 1.5 miliard i takon imazh për paqen Nën Terezës, 1/4. Atëherë do të thotë që është e drejta e shqiptarve ta flasin edhe ata me që kanë shpirt në ADN, paqen të flasin gjuhën e paqes nga Shqipëria, të tregojnë botës që ka vlera Shqipëria. Misionin së pari është mision imazhi. Që të bësh imazh, do të thotë që të përzgjedhësh vlerat njerëzore të një vendi, vlerat më të arrira, ato vlera që tek e fundit e duan më shumë se kushdo paqen, janë model për komunitetet e tyre, model për partnerët e tyre, për miqtë e tyre, për shokët, për familjen e tyre e tjera, por janë edhe model për vendet fqinjë, janë model për ndërkombëtarët. Pra, janë modeli se si të sakrifikosh në komunitet, se si ta duash paqen, se si ta ndash edhe kafshitën e vetme me jo vetëm me familjarët e tu, por edhe me fqinjët, por edhe me njerëzit e fisit, por edhe me gjerë, edhe me komunitar të tjerë. Do të thotë që fjala vjen një i krahinës Konispolit, se që amun fjala vjen, ta doj me shpirt, ta respektoj, gjon frokun për vlerat që ka, është një absurd i madh. Detyrimisht, unë në shpirtin tim e krahasoj me cilën do vlerë të Konispolit, me cilën do vlerë të Çamris. Atëherë do të thotë që unë në botën time e kam të rënjosur paqen dhe u shej këtë paqe edhe për komunitetin, jo vetëm për Gjoni, po edhe komunitetin nga vjen Gjoni. Pra, në këtë formë, ne përzgjedhim ato vlera me idenë që t'ja servirim si vlerat më të ralla,
jo vetëm komuniteteve tona, jo vetëm kombit ton, por këto vlerat I bëjmë të krahasueshme në tryezat e botës, me qëllim që t'i themi botës që Shqipëria ka vlerat të tilla që janë të krahasueshme, ndoshta edhe më të mira se sa vlerat tuaja që I shërbejnë paqes. Po, do kthehemi sërish tek ti, profesor doktor Shefkiu, kisha dëshirë të kalojmë pak tek misionari I paqes dhe shërbëtor njerëzimit, është fjalë e madhe. Në shërbim të njerëzimit nga pak jemi të gjithë, po nuk e dim deri ku e kemi hapin dhe deri ku e kemi. E po ta marrësh të titull, do të thotë që kontributi është shumë I gjerë dhe shumë. Ndu Doda, nga vjen ky personitet që sot unë e kam në studio? Ashtë unë... Ne jemi shqiptarë. Po pyetja nga vjen, do shtë duket pak shu, por kemi dëshirë të dim zonën, se unë e di që ti banon në Kruj dhe jene qytetin historik të Krujës, me familje, me gjitha, por sigurisht ke levizur dhe ke shkuar atje. Me që përmend dhe Krujën, po filloj me Krujën. Dhe Kruja e në bashkon për një fakt të madhështor që kemi Gjergj Kastriotin. Dhe ati jo marë mësimet në së shumëti, edhe si ushtarak që kam qenë gjatë gjithë jetës time. Por duhet të cilësoj të them që unë personalisht jam mirëditas, nga mirëdita, e pikërisht nga një fshat që quhet për latë, dhe më sakt do thoja, edhe do kisha dëshirë ta përmendja që jam pikërisht nga fshati I generalit të parë të Skënderbeut Pjetër Përlatit, dhe është një kranari e lishme për mua për këtë. Ndërkohë, unë po them që me që edhe emisioni dhe juve po kërkoni se të dini pak më shumë, ne si ushtarak edhe në tërsi si njerëz kemi dy epitete, dy emërtesa. Unë faktikisht kam kryer shkollën ushtarake Skënderbej në degën elektromekanike, kështu I kemi thënë më përpara, e sot I thonë Akademia Ushtarake Skënderbej. Kam kryer më pas, kam kryer shkollën e lartë të aviacionit për pilot në Vlorë, që sot ka emërtimin deri në 2004 që ishte edhe aviacioni, se pastaj është hequr edhe si nocion aviacioni nga Republika jonë e Shqipërisë. Kam qenë në shkollën e lartë të aviacionit dhe ka pas emrin Akademia Ushtarake e Aviacionit. Më pas kam kryer edhe shkollën e lartë të bashkuar e në Verogja që ka qenë quajtur ashtu dhe I kanë thënë më vonë Akademia Ushtarake e në Verogja, është përmendur si emër kështu thuhet edhe në çdo shtet edhe në Amerikë biles një ushtarak që shkon në Amerikë dhe në civilin e tij e vendos për shembull na kam kryer shkollën Akademinë Ushtarake të lartë në Tiranë. Thotë, zdel gjikundi, kure del me emër, ashtu si që ka qene... Si që është emërtuar. Emërtuar. Dhe kam shërbyer në vendet të ndryshme, por në zemrën time, në shpirtin tim, ashtu si që është figura gjeometrike me fuqishme që është trekanshi, aji barabrinsi, tek unë janë të skalitura ose të vendosura që formojnë atë figurën trekansh, është adheu, flamuri dhe pikërisht folku, kjo vatër që juve në keni ftuar sonte. Për fatin tim, them që edhe detyra ime, si ushtarak që jam, për para të parës të dytës, pra para dheut dhe para flamurit, gjithmonë kam drejtulem vetëm në gjuhë para tyre dhe të marrë drejqindrim që ndrej gatitu. I vetëmi vend, folku është ajo e cila të gëzon, të kënaq edhe të bën që të ndjesh, të rrish lirshëm, ashtu që po qëndrojmë lirshëm edhe sot për para jush. Mirë njohje. Atëherë, ju keni vite e vite që jeni në shërbim të paqes. Dhe ju keni dhe kontributet të tjera, unë jam vetë dëshmitar që ju keni qenë gjatë luftës një nër oficeret më të spikatur dhe pseudonimin tënë të kam gjetë bashkim Kruja në gjitha trevat ose në gjitha komunat e Kosovës ku unë kam marrë pjesë në ato manifestime për herojnët, sigurisht kam kënduar dhe shumë këngë ku je dhe dëshmitar. Por do të dija që çfar të tërheq ti je njëri paqësor, ti ke vlera paqësore, ti ke vlerat e jashtë zakonshme në kontributet që ke dhanë edhe për artin ushtarak, për të ndihmuar vllazit tonë atje në përballjen më të rëndë të 600 vjetëve që patën në 98-99, por që je kaq paqësor dhe je kaq I komunikueshëm me njerëzit sa ke arritur edhe të nderohesh me çmime nga organizata botërore e paqes, pra gjithmonë koordinimi
nga gubernatori në Tiranë. Tashi, me që pare, më sakt do thoja që më ke prekur pak në tela këtu, sepse janë pikërisht atë telat e qiftelisë që japin atë tingullin e mrekullueshëm, me të cilët ushton her pas here, një herë si ato gurrat e pashtershme të kombit ton shqiptar, edhe nga një herë edhe si fllat lirie i bjeshkëve tonë të larta, që kur i dëgjon me atë tingull. Unë si ushtarak, me thonë drejtën, kam qenë gjithmonë në pozicionin e duhur, në pozicionin që më ka takuar, por që është e vërteta, me që edhe juve më kërkuat edhe më dollet në atë më shumë për të shprehur më lirshëm për këtë situatë, unë do thoja që shkak, kupton ti, në këtë rast, për pjesën e gjysës më komit tonë që është jashtë rojve shqiptare, nuk është bërë shtetit tek unë, personalisht, por ka një emër, ka pasur një individ veçantë, nëse është e pranoshme, unë do t'ja them edhe emrin atij personi. Absolutisht jeni të lirë për të... Ai është një person që nuk jeton më, është një inxhinier i talentuar, po unë do thoja një njeri mrekullueshëm, një njeri hyjnor do thoja, u thon ti, që e ka pasur emrin John Arapi. John Arapi është një personalitet, një mirëditas, me të cilin, për para se të sa të ditë e hapur edhe ushtria qëllimtare të Kosovës, me 28 në ndorë, në ditën e flamurit të vitit 1997, kur në varrimin ati profesorit që morën me mira pjesë ati gecit në Kosovë, kur morën pjesë me mira shqiptarë të Kosovës, aty doli hapur ushtria shqiptarë të Kosovës, dhe për para se të ndodhë të ky fenomen, dikun nga shtatori, tetori, se kjo ndodhë me 28 në ndorë, John Arapi, edhe pse në një shtet tjetër që ka jetuar në atë kohë në Itali, ka komunikuar me mund në përmjet telefonit dhe më ka informuar edhe më ka të rëguar edhe për emrin e komandit legendare dhe mjësharit, i cili në pas kështë qënë stërvitur, që unë si ushtarak nuk e kam ditur, për në pas kështë qënë stërvitur në pikërisht në Surrel në pjesën e Tiranë, në pjesën ku është stërvitur. Edhe më të rëgonë që këshu thot është situata, është kryuar të ushtria shqiptare Kosovës, mu më duken si diçka tepër... E nëzituar. Jo, diçka një dëshirë e jash zakonshme e tia, po një diçka paralizuese. Si dhe shtja është e mundur që unë, si ushtarak nuk di asgjë, një emigrant që jeton në Itali, di ka gjithë të qëra. Pa i paska titur parashtu, sepse kishte marrë pjesë edhe në ceremoninat të ndryshme të zhvilluara në Zvicër me shqiptarët, me adetarët, me të shqiptarëve të Zicërës e të Kosovës. Të ikur nga 68-a dhe ato janë djegur, janë përvluar për atë bënd dhe për lirin dhe për... Ajë në paskë është ngritur sallat në këmbë me fjalimet e tia që më bënd të atje. Edhe kur më të regoj, atërë unë, a kjo është, kjo është bë autori, si thush, i futje sime në atë pjesën e shqiptare që unë ka pas të edhe këmë shumë për zemër. Ka ndodhur e fenomeni mrekullueshëm më pas që ndodhi nuk mund themi edhe i mrekullueshëm, edhe lavdishëm, edhe legjendar, edhe gjithçka që faktikisht me vrasjen e komandantit legjendar të Adem Jasharit e familjes së tij u bë mundur që populli shqiptar i Kosovës, nga një popull luftarak, të shndërrohej në një popull luftarak dhe arriti mundësoj të sjellë atë paqen për të cilën luftonte edhe ambasadori sot. Për atë paqen që po nëse nuk sigurohet në përmjet të grykës së pushkës, nuk mund të sigurohet paqa. Sigurisht që sigurohet paqa edhe kur vjen puna, po mas i bëhet një luftë, mas i bëhet një humbje. Dhe më pas, kur arrit ajo panvarsia, do më thonë jo panvarsia, po liria Kosovës, mas i urrit liria, kam qenë shumë i lumturuar, shumë i gëzuar në momentin kur kam marrë vesh që djali i komandantit legendar, Adem Jasharit, Lulzim Jashari, u vendosë zëvëndës komandant i gazermë sushtarake me emrin e tjatit të tja, nga zemrë në Adem Jasharit në Prishtinë. Dhe kjo më ka lumturuar shumë dhe bërit mundur një diçka që unë kam pasur një diçka, një lidhje të afër, të bukur, të mirë, mësë shumë të adhetare, kombëtare, shqiptare, me ish-ministrin e mbrojtjes Sabit Brokën, i cili në kohën që ne kemi shkuar bashkë me Gjonin, me të ndjerin John Arapin, kemi shkuar ke profesor, ke ish ministri, që në atë kohë ishte këshiltar për sigurin dhe mbrojtje në Republikë Shqipërisë pranë presidentit, në atë kohë ishte ky profesori fizikës, ky Recep Mejdani,
Dhe na ka pritur në syrë dhe i kemi bën një kërkesë. Kërkesa ka qenë tillë që me që Kosova e ka bërë zëvend komandant, djalin e komandantit, është mirë që ne si nën Shqipëri t'i japim akademinë këtij djali. Mendim që edhe ne kemi menduar, po kemi pak vështirësi sepse janë tjetër kush që vepron, komandon në situatë. Ani zinxhir që duhet të kompletohet, që të realizohet. Po, në një farë mënyrë edhe këto kishin menduar që me që ishte mbyllur edhe shkolla Skënderbej, le të rihapim shkollën Skënderbej dhe djemët e luftëtarëve të lirisë të Kosovës të vishin e të përgatiteshin bashkë me djemët e Shqipërisë, kësaj pjesë e Shqipërisë, mëm po themi. Dhe ato djemë, kur të përfundoni shkollën, pse jo të shërbenin në Sarand, të shërbenin në Vlorë, a kupton ti, djemët e luftëtarëve të lirisë të Kosovës, dhe kështu në një farë mënyre, do bëhej edhe një lidhje që kam dëgjuar edhe një muhabet shumë të bukur dikur, muhabet Odash është ky, pikrisht nga ana juaj, kam dëgjuar që në vitin 1992, juve i keni shtruar një pyetje profesor doktor Anton Qetës. Po, dhe i keni thënë që... 92. 92, i keni shtruar. Edhe i thoni profesor doktor Anton Qetës që si e mendon ti çështjen e bashkimit kombëtar shqiptar? Shumë e thjeshtë, shumë e qetë, shumë e mbledh. 3000 vajza djem të Kosovës të marrin 3000 vajza Shqipërisë, 3000 djem të Shqipërisë të marrin 3000 vajza të Kosovës, bëjnë 12000 palë miq. Do lindi fëmijë, tha u shem kufiri. S'ka kufi më. Si ndalon njëri më? Kjo është suksesi e rritja e paqes. Kjo është për sa i përket anës ushtarake të timës. Sigurisht që unë ato që kam pasë mundësin, që kam shërbyer e kam ashtu kam kontribuar, ata më kanë vlerësuar më së tepërmi, sepse edhe jam dekuruar nga ata. Por tani po kalojmë, si thush, te kjo pjesa e jonë, si ushtarak edhe këtu, edhe kjo pjesa e Republikës Shqipërisë më ka vlerësuar, sepse edhe nga Kuvendi Popullor jam dekuruar e tjera, kështu. Po, çështja ishte tek ajo që kërkuat juve më së shumti, pse si arritet të njihesh me misionin diplomatik edhe konkretisht me ambasadorin e paqes që kemi këtu në studio sot, që jam i bashkë ftuar me te. Ky më kishë ndjekur, si më thon, në fjalë shqip ose po hulumtonte një lëvizje të timen që kisha bër. Lëvizja ime ishte që unë Në kuadër të 25 vjetorit asaj ngjarje madhështore që kishte bërë profesor doktor Anton Qeta në Verrat e Lukës, që ka mbledhur që populli shqiptar i Kosovës nuk ishte më tepër se 760.000 banor, mbi 500.000 banor i ka mbledhur aty. Që do të thotë madhështore. Që do të thotë që as sot nuk mund të organizojnë as partitë, as qeveritë, mblidhen të gjitha së bashku, sonë bëjnë një gjë të tillë, a kupton? Yeah. Aq madhështore. Kjo do thotë që vetëm fëmijët e djepit që janë përkund djepet në ndonjë plak që ka qëndruar për të mbajtur ato fëmijë, kanë ngel pa shku në takim. Dhe unë mendova që edhe si mirë dita si në tim që e kam profesor doktor Anton Qetën, ti vendos një bust në Rëshen. Dhe arrita që këti qëllimi. Basi atë ditë që kemi vënë bustin atje, atë ditë, unë nuk kam ditur asgjë se çfarë po ndodh, kam pasur dy telefonata ambasadorsh. I pari, përfishtë të vërtetës, i pari ambasador që më ka morë, ka qenë ambasador i Kosovës, konkretisht vllai i heroit kombit Femil Dadrovsit, Ramiz Dadrovsi, që sot është kryetari i Drenasit, më thotë, më morën telefon sekretaria, edhe më thotë, mua thotë, ambasadori i Kosovës është nisur për në Rëshen për një aktivitet të tuajnë që ju po zhvilloni atje, thotë edhe, thotë, na tregoni pak ku do të dali presim. E thëmë, që është ambasadori, mos kini frikë, del policia pret. I ku e mbyllë e qështje. Ambasadori dy që më ka morë në telefon, është pikërisht i nderuar i respektori Shekivisa. Edhe më thotë, ku po na pret, se i ministë për të kjuve, për aktiviteti juaj, jam filani. Thash, juve mërë si të vini, thash, jam me një makinë, thotë Amerikane, thotë me fanelina, kësho kupton ti, po. Thash, mësë i eshtu, thash, vjen policia të merë, mos kini mërë, thash, nësiel policia direkte tek neve. Ashtu ndodhi, faktikisht. Mirë, po kur vajtëm atje që bëm zbulimin edhe prerën shiritit të vendosjes bustit profesor doktor Anton Qetës në Rëshen, ambasadori i paqes kërkoj fjallën e rastit, do tha të flasë të gjëra. E shikojmë që ndodhi një sopër mrekulli atje, për arsye sepse ai foli që shutha që tha sot,
misioni diplomatik ka hynë rezonancë me 77 shtetet e botës dhe është vendosur një zëri thot që profesor doktor Anton Qeta të shpallet misionar paqe mas vdekjes. Edhe i dorëzoi një kopje të saj ambasadorit të Kosovës edhe një kopje dorëzoi kryetarit bashkisë për ta vendosur në muzeun e mirëditës. Kjo më lartësoi edhe punën time edhe veprën time. Po mendoja ke kontribuar për njeriu që ja ka shtrirë dorën edhe ai që nuk është pritur në jetë të jetëve, ja ka shtrirë dorën e pajtimit. Pra profesor Anton Qeta kaloi kufijtë e një njeriu, e njeriu të zakonshëm dhe ai bust ose ajo shtatore, që po dhe bust është unë mendoj se është një pikë referencë për t'ju kujtuar edhe disa të tjerëve, sepse unë mendoj se nuk është thjesht rreshtje që duhet ta gëzoj këtë të drejtë e ta ketë të fatë, por besoj që ka vendin, e ka në Prishtinë, e ka në Tiranë, në Gjakov ku ka lindur. Unë mendoj se në ato kushte rrethana që ka jetuar kombi shqiptar në anën tjetër të Muririt, e mendoj se ai ka qenë kolifej i paqes, i pajtimit, i kodiun, ka zbutur dhe ka zbrazur armë pafundësisht me ato pajtime, me ato dorë, me ato fjalë të urtë, që edhe unë kam pas fatin, si që trajtuat më herët, të qëndroj një orë në shtëpinë e tij në shtatorin e vitit 1992 dhe të vetëm pyetje i kam bërë te. Si shefti rrugën e bashkimit në të kombit tonë? Dhe ka qenë kjo 300 vajza, 300 djemë. Por që profesor Ludota, së të shti, unë nuk pata dëshirë të përdorë slogane, sepse dihet, ju thatë, keni mbaruar tre akademi të cilat, si profesor doktor Shefkiu, nuk ka nevoj në moment që u prezentum, dihet se kush jeni. E rëndësishme është që ne për publikun shqiptar në këtë emision kulturor, që unë e konsideroj si emisionin më të veçantë, pra, të gjitha ata që vinë këtu janë të shkëlqyrë, janë të mirë, kanë vlera, kanë kontribute, por në rastin tonë ju sot jeni burimi ose jeni një thesar që kam dëshirë të kaloj jashtë kësaj votre dhe të shkoj në çdo familje shqiptare. Profesor Shefkiu, më falni një sekond, do të shpjegoj diçka për t'ju përgjigjur asaj pyetjes tuaj, edhe pse u zgjata pak, u bë shkak jo, se ju më pyetët si për çështjen e arritjes së paqes. Unë pikrisht madhështia dhe surpriza më e madhe e jetës time ka qenë pikrisht atë ditë kur ambasadori pikrisht në mirëditën time, pikrisht në rreshtin tim, jashtë drejtuar të gjitha këtyre mirëditasve që ishin në atë takim, edhe ashtu edhe në YouTube gjithandaj ashtu kjo veprimtari, është kur e vazhdoi fjalën më tej thotë që kjo veprimtari, kjo punë e ka një emër dhe emrin e ka thotë që të tillë, thotë, sepse është një autor, një person i cili bëri të mundur, i ka dhënë pasaportën tashmë që nga sot e në vazhdimësi e në përjetësi, i ka dhënë pasaportën e mirëditasit profesor doktor Anton Qeta, por tashmë në broncë. Thotë ky, ndaj, thotë, para të person që e ka bërë të mundur, një veprim të tillë, thotë, pikërisht, thotë, aty ka menduar dhe pikërisht, thotë, për autorin që e ka bërë, që e ka emrin meritori, mirëditori, nduhet dodaj të shpallet misionar paqe edhe ky në emër 77 shteteve, por ka një veçori, tha se ky ka marrë edhe bekimin e kryepeshkopit të Amerikës, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, thotë edhe ka një letër falënderimi në diçka të veçantë. Më thonë, drejtën, unë në ato momente më zhdukur se a jam tokë, a jam qiell, sekond ditur. Ky është hapi i parë që ka qenë lidhja ose rezonanca e lidhje së pika saldimit të parë që është realizuar në përmjet tim misioni. Më vonë, si rezultate edhe i njohjes, më thellë edhe i bashkëpunimit, i bashkërendimit, punve të ndryshme që kemi bërë, jam pranuar edhe në atë votërën e këtyre, se po themi se këto, edhe këto kanë votër atë pjesën e tyre, misionin e tyre, nëse zgaboj, votëra paqes, kupton? Në votën e këtyre kanë vendosur që të pranojnë si antarën deri i këtij misioni, duke më pajisur me dokumentacion të rregullt për këtë çështje. Më vonë, bën edhe i surprizë në rastin e 65 vjetorit, ditën që do të dilë edhe në pension, shërptor, që më dhanë edhe me një medalje të artë si veprimtar i shuar i njerëzimit.
Ndaj, unë ndjej veten si një shërbëtor i paqes, deri në momentin edhe frymën e fundit që të kem. Jem, të lutem, jemi në emision dhe jemi në mes të rrugës. Do të diskutojmë, kemi kohë për të folur. Por që unë kam dëshirë të mos, edhe në qofë se unë nuk jam sot i përgatitur për pyetjet ndaj jush. Kam dëshirë që guvernatori të me ndërhyjë dhe të me thotë gjon, edhe këte kam dëshirë të them, sepse nuk është që është dëshire, ne në bandërë. Por ajo që du për publikun, do është një mision i cili njifet botrisht, por që varësia jote e drejt për drejt. Unë kam pas fatin të me prezentosh dhe të qëndroj me Madhu Kryshan, presidenti i Akademisë Botërore të Paqes. Dhe më ke thanë, jo më ke thanë, por që është dhe nipi i Gandhit të Madh të Idis. Apo ja? Lidhjet tuja dhe organika e juaj për të bërë një veprimtari të kësaj natyre, koordinimi ose i gjitha veprime më shku deri tek firma, tek vula, si shtrihet, si funksionon. Edhe me gjibaz zgjidhen personalitetet. Tashtë e kuptuam që do të kenë kontribute tjere, do të jenë paqësore tjere, por që do të kenë një kontribut, bendoj që të specifikuar ndryshe nga, sepse kontribut ka gjithë shqiptarët në fusha dhe tyret, kush më shumë, kush më pak. Por që për të dhanë dikujt një, për të bërë dikujt një nderë, në emër të kësaj, këti misioni diplomatik, rruga. Misioni diplomatik paqe e zhvillim, pavarësisht se është mision botëror për vete, është mision që bashkërendon me institucionet kryesore botërore që punojnë për paqe. Të bashkëpunosh, do të thosh të ndërtosh marrëdhënie, do të thosh të ndërtosh në fjalën popullore krushi, alianca, dhe krushi të alianca të bëjnë më të fuqishëm. Që se e fis i vogël, fjela vjen, me një fis të madh, kur bën krushi, pra fuqizosh, dhe je faktor, bësh faktor, jo vetëm për komunitetin tënd, por edhe më gjerë. Faktor për kombin. Misioni ynë është mision i regjistruar në Kombet e Bashkuara, mision i regjistruar në Shtetet e Bashkuara, pra siç paguan taks për shtetin shqiptar, paguan edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, përveç misionit më, edhe misioni ynë paguan taks. Pra jemi mision i pjesë e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po jemi edhe pjesë e NATO-s. Fjala vjen. Pse? Sepse që të ruash paqen, duhen edhe armët e sigurisë. Konkretisht, puna në komunitet e cënë mirë, por vigjilojnë natë e ditë forcat e ruajtjes sigurisë, policie shtetit, për të ruajtur zbatimin e ligjshmërisë në komunitet. Po dhe forca si NATO është një forcë botërore, sigurie, që duhet të ruaj harmoninë e paqes. Krahas këtyre institucioneve kryesore që ne bashkëpunojmë dhe jemi pjesë e tyre, kemi edhe disa struktura të tjera që punojnë analoge, që punojnë për paqen, siç janë misioni diplomatik amerikan për paqen botërore, Akademia Botërore e Paqes, Universiteti i Kombeve të Bashkuara për paqen botërore, po trupa diplomatike botërore etj. Të dalim tek Akademia Botërore e Paqes, që është nga institucionet më të vjetra që punojnë për paqen. Drejtohet nga një personalitet i madh, doktor Madhu Krishani, i cili është me origjinë shtetas indian, një nga nipat e Gandhit, por kryesoja është se ai sot është i vetmi person që përcjell filozofinë e të madhit Mahatma Gandhi, baba i paqes moderne. Dhe nëse do ta kërkosh Madhu Krishani, nuk është thjesht vetëm drejtues i Akademisë Botërore të Paqes apo Universitetit të Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore, por është një personalitet që e gjen sa në Indi, aq në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Australi, në Afrikë, në Angli, e kudo. Por krahas detyrës shpirtërore që ka për ruajtjen, mbrojtjen e paqes, është, si thua, edhe një personalitet shpirtëror që punon edhe për ruajtjen si patriark, për ruajtjen e pakicave të konvertuara. Fjala vjen, feja dihet që është besim i lirë. Dikush sot është katolik, ka dëshirë të kthehet në musliman ose në asiltas ose në ortodox. Po janë edhe këto fe si hindut, për shembull, budistët e tjera tjera që shpesh herë në rrezatim me fe të ndryshme ndrojnë fetë dhe kthehen për arsye të tyre nga një fe në fe tjetër. Këto quhen pakicat
e konvertuara dhe shpesh ndodh që sulmohen nga feja mëm, origjina, dhe për t'i marrë në mbrojtje, strukturat si Komet e Bashkuara etj., kanë caktuar disa personalitete, si që është edhe doktor Madhu Krishani, i cili me vartësit e ti në vëdet në ndryshme, pra kujdesen për këto pakicat të konvertuara. Do të thotë që këta të kenë harmoni dhe të shërbejnë paqes, dhe punojnë vërtet për të shërbejnë paqes. Doktor Madhu Krishani është njeriu i bekuar nga Nën Tereza, i bekuar si pas traditave shqiptare para gjithë bamirësve botror, e mëkuar prej saj me atë tasin me përshesh që ne e bëjmë në vatrat tona. Dhe kjo është një element significativ shumë për indianët, do të thonë një element shqiptar që ndikoi tek bota e tij shpirtërore dhe u bë, si thua, pasuesi i zjarrit i Nën Terezës, u bë dashamirës i zjarrit të shqiptarëve dhe me çdo kusht para 10 vjetësh u vun në lidhje me ne, me misionin ton dhe kërkoi që të vinte të njihte vendin e Nën Terezës. Ne vetë kuptohet që i hapëm dyert sepse është një personalitet i madh që punon për paqe dhe ishte krenari që ai të vinte në Shqipëri dhe me ardhin e tij në Shqipëri, kur e njohë Shqipërinë aq mirë, u bë aq mirë njohës, aq dashamirës ndaj Shqipërisë, saqë pothuajse një pjesë mirë të aktivitetit të jetës tij ja ka përkushtuar Shqipërisë. Dhe ne për këtë arsye e shpallëm bashkërisht me partnerët tanë ndërkombëtar që u përmenda, edhe si kryetar nderi të misionit ton. Pra është kryetari i Akademisë së Paqes Botërore dhe Universiteti i Kombeve Bashkuar për Paqen Botërore, por është edhe kryetari nderi i misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim. Dhe është nder për ne që një personalitet, një pinjoll e një familje të madhe që ka përcjell paqen më shumë se 100 vjet, të jetë pjesë e strukturave të misionit tonë. Vjen në Shqipëri, profesor? Vjen shpesh në Shqipëri, pothuajse çdo vit ka raste që vjen edhe 2 herë në vit. Dhe kur qëndron, domethënë qëndron edhe më gjatë nga gjithë personalitetet e tjera, qëndron shpesh edhe një muaj më shumë në Shqipëri, ka shkuar në Kosovë dhe është njohur me të gjitha pothuajse historinë e Shqipërisë, me heronjtë e Shqipërisë dhe shpesh i përmend edhe në ato veprimtaritë e tij dhe ajo që është më e veçanta, simbolin e Shqiponjës e bën kudo, në çdo shtet që shkon. Pas ceremonive, kur bën foto dhe para televizionëve, bën simbolin e Shqiponjës. Jo vetëm kaq, po simbolin e Shqiponjës e mëson edhe të tjerë. Edhe mëson edhe të tjerë si bines, do shtoja më falë se të ndërpreva. Pa problem. Profesor doktor Madhu Krishani, këtë që tha ambasadori, e bën edhe për një shkak tjetër se thotë, tre personalitete shqiptare kam zemrën time. Krahas sigurisht Gandhit, që e ka vetin atë, po personalitete edhe të botës, të fushëve të tjera, në zemër ka Skënderbeun, Nën Terezën edhe Adem Jasharin. Adem Jasharin ka shku ka vendos lule. A i tashi, si që tha edhe ambasadori, që ku shkon në Australie, ku shkon në Indie, ku shkon në Afrikë, i thot, për në emër një Nën Terezës e të Skënderbeun, bjeni duart këshu, ati që zdin, me qënë se juve këtu në studje keni marë masë edhe të parandi Covidin, që kemi ilaqin të ti përkojmë durë me një erë, du të bëjë këtu me ambasadorin, i thotë, zdina i tjetëri, e bëjnë që të mblidhe dorën, ja, kështë që kemë mblidhe dorën, hape dorën, thotë, edhe tjetëri këtej, edhe këshu mësim në të gjithë botën për të farmuar, për të shpërdarë, pikërisht atë simbolin tonë, flamurin komtarë, që është flamurin më i bukur. Në një formë, anë dhe një tjetër fjale e paqës del nga Shqipëria, në përmjet një personalitetit madhë. Tashi, ju pyetë se si ne i përzgjedhim personalitetet për misionar paqe. Ne zgjedhim ata që në shpirt janë misionar paqe. Do më thë që kanë kryer sakrifica për komunitetet e tyre, që kanë shërbier me shpirt komunitetet e tyre, që i shërbejmë paqes. Ne thjesht i certifikojmë, po si. Pasi na vinë në rekomandimet të ndryshme nga personalitetet ndryshme, për shumë fjalla vjenë, për rastin e nruës që si e kemi këtu, afer. Në erdhen disa rekomandime, pam veprimtarinë e tij, po kryen të një akt që askush nuk po e bënte. Do më thënë, të arrish të sigurosh donacione në i kohë të vështirë të ekonomisë tranzicionit shqiptar, për një bust, për një shtatore, të një personaliteti që gati po harrohej, dhe të arrisjellësh në vendin e origjinës tij, në vend lindje, dhe të kryesh është një akt human i madh, është një sakrificë e madhe. Dhe ne kjo na tërhoqi. Dhe gjesti, jo vetëm i një, po i gjithë shteteve që bashkëpunojnë me ne, 77 vëndet botës, që dhanë votën që misionari i madh i paqes, si që ishte personaliteti profesor doktor Anton Çeta, të bëhej pas vdekjes minus misionar i paqes globale, po nuk kundështoj askush që edhe njëriu që e nëziti
që punoi në terren, që sakrifikoi për të vënë atë shtatorin më ditë të shpallej misionar paqe. Pra kishte automatikisht votën e të gjithëve vetëm me atë aktivitetin, me atë punën që bërin komunitetet e tij. Po shkoi deri në Kosovë, shkoi kudo familje në familje, pothuajse në gjithë Shqipërinë që arriti dhe finalizoi. Pra ishte një sakrificë për të. Jashtëzakonisht. Dhe meritonte për të qenë ishte misionar i paqe, lindur ne vetëm thjesht e certifikuan së bashku me partnerët tan. Veprimet doat kontributi dhe akti është e ka plotësuar, i ka plotësuar të gjitha kriteret. Dhe për zgjedhim më të mirët, jo vetëm në Shqipëri, në Kosovë, në gjithë Ballkanin, në Europë e në botë. Fjala vjen të nderosh kardinalin e madh Ernest Simoni Troshanin me titullin misionar paqe, që është vetë një misionar i madh, është nderë për misionin tonë. U bë vlerësimi i tij edhe me lejen e papës, me rekomandimin e papës. Po personalitet si kryepeshkopi i Tiranës, George Frendo, shtetas maltez, po tashmë edhe kryepeshkopi i kishës katolike për Tiranë Durrës, i dham edhe doktoraturë honoris causa, edhe medalje. Do thotë që është nderë për atë, po nderë edhe për misionin që ne përzgjodhemi personalitet kaq të madh. Po fjala vjen të kalojmë më tutje, liderin e bektashizmit, lider botror, baba Edmond Brahimaj, është një personalitet që ne kemi strukturat e nderit, po ne arritëm për ato vlera që ai sjell Shqipërisë, për ato vlera që ai përcjell në bashkëpunim me gjitha fejet e tjera, për harmoninë fetare e tjera, është, si thua, një vlerë botërore dhe ne e vlerësuam jo vetëm për titullin misionar paqe. Por i dham edhe vlerësime edhe deri nga presidenti Barack Obama, medaljen e artë Shqiponia e artë amerikane. Pra do të thotë që i ka të i kaluar kufit e tij. Jo vetëm për të komunitetit vet, por edhe të fesë vet, sepse është një fe unike që tashmë bashkëpunon fe paqe, që përcjell harmoninë në bashkëpunim me fetë tjera. Po mund t'i hyjemi në fushën e politikës, fjalave, kemi ditur për zgjedhjen personalitete që nuk dëmtojnë frymën e paqes, nuk përçajnë, siç ndodh shpesh me politikat, partitë kundër partive etj., por janë njerëz që fjalave marrin figurën e Petro Koçit, që sot është zëvendës ministër i mbrojtjes dhe mban lidhje me NATO-n, të shtetit tonë. Është një personalitet që e vlerëson si e majta e djatha, një personalitet që e meriton titullin misionar paqe. Po figura si Namik Dokle, fjala vjen që është edhe shkrimtar, krijues, Makbule Çeço etj. Por mund të hidhemi edhe në atë që ne na intereson, ku jemi mbledhur sot tek votra votër folku. E folkut. E misionit. Në qofse do të hedhemi këndvështrim në historinë e njerëzimit, vlerat e para njerëzore janë përcjell nga artistët e fjalës, nga bardët e parë, rapsodët e parë. Ata ishin kronikatorët e parë të historisë. Çdo ngjarje të veçantë, ata e përcjellin me këngë, me veglat e para si lahuta apo çiftelia në Shqipëri, në vende të tjera, si në vende nordike të tjera me ato fyjet e tjera të çak. Pra, ishin ata si do që bënin historinë, ata ishin gazetarët, ata ishin televizioni, ata ishin gjithçka. Por ndërkohë ishin edhe ambasadorët e kulturës, ambasadorët e paqes të vendit tyre në raport me vendet e tjera. Ata ishin, si thuash, njerëzit që përcillnin kulturën e një vendi dhe ndërtonin ura miqësie me vendet e tjera. Mund të sjell një shembull që ne kemi për zemër të gjithë, vallin e Osman Takës të Çamërisë. Është interesant. Që është tepër interesante. Osman Taka u burgos për veprimtarinë e tij antiturke, e burgosit turqit. E çuan Janin, dhe valiu Janinës vendosi për ta varur publikisht. Dhe Osman Taka, si birë që e donte folkun, i donte vallet e Çamërisë, i donte vallet kombëtare shqiptare, i kërkon leje dhe i thotë që të lutem, i thotë, unë i thot para se të ashtu kam dëshirë të hedh një valle, i thot. Edhe i kërkoi edhe veglat, edhe ato që të sillnin, që do shoqërin, dhe hodhi një valle që aq të mrekullueshme, aq të veçantë, saqë gruas dhe vajzës së valiut i bëri tepër përshtypje, gati u dashuruan me të. Dhe i thon me kujdes valiut që s'mund ta varësh një trim, një valltar, një luftëtar të tillë paqe. Ky përcjell frymën e paqes, nuk përcjell kur frymën e luftës me këtë vallë kaq të bukur. Prandaj, të lutemi, dhe Valiu vetëm mrekullua dhe e fali. Do thotë që Valiu fali një kundërshtar të regjimit të tij. Pra do thotë që në mënyrë të ndërsjell u pajtuan
hyri fryma e pajtimit e mirëkuptimit midis një turku dhe një shqiptari nëpërmjet të artit. Pra ishte, si thua, Osman Taka një veprimtar i kulturës, një ambasador i kulturës shqiptare që ndikoi tek politika turke e kohës. E ka bërë të heqë trekëmshin. E bëri të heqë trekëmshin, e bëri që tashmang të vdekjen, e hodhi tutje vdekjen, solli jetën në Tryeza. Pra do thotë që kultura është pjesë në një formë apo në tjetër e misionit tonë, sepse është përcjellse e paqes. Konkretisht mund të marrim shembullin John Froku. John Froku është nga rapsodët më të shkëlqyer për mua të zonës Veriut, por me këngët e tij mrekullon edhe Çamët, mrekullon edhe Jugun, mrekullon edhe Labrit. Nëpërmjet vlerësimeve që na erdhën për figurën e tij, ne e përzgjodhëm dhe e vlerësuam John Frokun me titullin misionar paqe. Ne thjesht e përzgjodhëm, po ai është misionar paqe i lindur me këngën e tij. Ai di të bëjë për vete edhe shqiptarët, edhe shqiptarët e Kosovës, edhe shqiptarët e Maqedonisë, po edhe të huajt. Fjala vjen si doktor Madhukrishanin, sa herë ka dëgjuar e ka bërë të këndoj shqip. I ka imponuar me këngën e vet, me zërin e vet, me artin e vet ky rapsod, ky bard i madh, ky artist i madh, John Froku, ta përkul madhështinë e doktor Madhukrishanit para shqipes, para gjuhës shqipe, para artit shqiptar. Mirënjohje e madhe për të. Po, dhe ne kemi vlerësuar për këto vlera që ka John Frokun, jo thjesht John Frokun, po kemi vlerësuar edhe komunitetin nga vjen John Froku, edhe komunitetin e artistëve njëkohësisht me titullin misionar paqe, po edhe me urdhrin e art, me medaljen e art, urdhri i art shenjtoria Nën Terezë. Dhe më duket se e meriton. Dhe të gjitha shtetet që bëjnë pjesë në misionet tona ishin një zëri dakord për vlerësimin e figurës së John Frokut. Nuk diskutohet. Mirënjohje, governator, mirënjohje, respekt për ju, unë më pak se për musës do kisha dëshirë për askën tjetër të flasim, por që kam dëshirë për para se të kalojmë në pjesë të dytë të emisionit, të kalojmë pak në publicitet. Ja, pra të ndëruar biq, jemi në pjesën e dytë të emisionit. Kam bindjen që bashkë me ju ndajmë një opinion të shkëlqyer për sotë. Sepse po mësojmë shumë gjëra që askush ndoshta nuk i ka ditë, përveç atyre që i kanë prekur ose kanë pas fatin të jenë pranë misionit diplomatik dhe pranë këtyre personiteteve. Por tani do të kemi një çështje që lidhet drejt për drejt me neve, por asnjëherë nuk jemi të shputur nga paqja, nga diplomacia e paqes, nga organizata botërore e paqes, nga Europa dhe Ballkani me qendrën në Tiranë, nga ambasadori, nga misionari i paqes. Rreth kulturës, rreth traditave, ju e morët vesh që për të zgjedhur një personitet për t'i dhënë një merit të kësaj natyre, ose për t'a certifikuar, pra si që tha ambasadori, ai më parë e ka fituar atë status dhe thjesht certifikohet. Po për të fituar status nuk është e lehtë. Mund të kenë shumë dëshirë, mund të kenë shumë njerëz pretendime, mund të kenë shumë ambicie, por nuk është krejtë e lehtë. Duhet të punosh shumë, të monitorohesh mirë nga ata që din të monitorojnë jetën dhe veprën e dikujt dhe pastaj të arrim të vendimet. Zoti ambasador, unë do të kisha dëshirë të pyes, kemi 30 vjetë, nuk mund të quim do shta të 30 vitet tranzicion, po unë mendoj se akoma si bishkutur nga tranzicioni. Dhe si në të gjithë sektort e jetës, fushat e jetës, në kombin tonë, në apsirën tonë, unë të kisha dëshirë të marrë vendimin tuaj për kulturën. Cili është vendimi juaj për kulturën tërsi, për folklorin, pastaj aq sa ti mendon, përfshi edhe qamërinë tënde. Pa përmendur arsyet, me thënë drejtën, për 30 vjet janë shëmbur të gjitha elitat kulturore në Shqipëri, të gjitha elitat letrare, elitat dhe vlerat e gazetarisë së vërtetë. E tjera, e tjera. Sot vlerësohen dhe janë ngritur anti-elitat. Sot ti je hajdut, bësh deputet, ti je shkrimtar, ja skushi. Ti je këngëtar, vuan në komunitetin tënd,
Isso é que é dëshirë, ta shpallësh botën tënde shpirtërore, jo vetëm për komunitetin tënde, edhe më gjerë, por që vlerat e tua pa kush i njef, sepse tendenca, fryma e kohës është që të vlerësohen vetëm anti-vlerat, vetëm anti-elitat. Atëhere, në këtë periudhë kaj të vështirë, unë do të thosha që në Shqipëri gati letërsia, gati arti, gati folklori, për momentin mund të quhen të vdekur. Shtetërisht, nga strukturat zyrtare, as që bëhet fjalë për t'i nxitur. Nuk ka politika që i nxitin. Atëherë që ndodhë, si mbjetojnë? Unë do të thosha që mbjetojnë vetën falë fuqisë, aftësive të individve. Nëse Gjon Froku është sot një bard i madh, është një rapsod i madh, një artist i madh i këngës popullore, është vetëm në saj të aftësive të veta, vetëm në saj të mundësive të veta, vetëm në saj të bashkëpunimit me njerëzit që e duan artin në komunitetin ty. Unë, sa do të thuash, nuk do më bindësh kur që ti mund të kesh mbështetje dhe nxitje zyrtare për të bërë ky personalitet që je. Absolutisht jo. Atëherë do të thotë pra që politikat zyrtare kanë vdekur, nuk e nxisin. Nxisin shumë mirë të bëhet cili do që ka parë të bëhet politikan, por nuk nxisin askënd të bëhet artist, nuk nxisin askënd të bëhet shkrimtar, të bëhet piktor, të bëhet artist. Mund të marrësh cilin do. Fjala vjen, ne kemi certifikuar dhe vlerësuar edhe një këngëtare tjetër që është me origjinë nga Shkodra, Mifaret e Lazën. Po. Në kohën këngëtare shumë e mirë, edhe ka kontribut në Shkodër, ka kontribut jashtë Shkodrës, sot është në Ministrinë e Mbrojtjes, me sa di unë, është menaxhere kulturore, ka një rol atje, por është të brendshme. Atëherë është si personaliteti ka. Një vlerë që me zërin e saj ka mahnitur edhe shumë nga personalitetet që vizitojnë misionin tonë. Po ashtu dhe doktor Madhu Krishani, po ambasadorin William Wesse, shumë personalitete të rangut ambasador e më lartë, më dhe që kanë ardhur kur kanë parë aktivitetet e saj që i kemi ndjekur me që është pjesë e misionit tonë, janë mrekulluar me atë zë, me atë aftësi profesionale, me atë artë që ajo përcjell tek njerëzit, tek komunitetet. Atëherë thonë, si ka mundësi që personalitetet të tillat mos mbështeten nga shtetit, mos mbështeten nga strukturat, nga bashkitë, etj. Kur në vendet e tyra ata shohin që bashkia, fjala vjen, çdo talent e përzgjedh që në fëmijëri, e nxit që në kopshe, e nxit që në ato elementet parashkollor, në shkolla, në universitet, dhe bashkitë kanë studio të veçanta, veç për artin, fjala vjen për artistin, për interpretimin, për krimtarin, për muzikë, për instrumentin, për gjithçka. Pra nxisin edhe instrumentat veçanta, domethënë të folkut, i nxisin fëmijët që të mësojnë. Atëherë ata habiten që nuk ka politika të tilla në Shqipëri. Habiten për kurajon atëherë në këtë kundërt edhe të individëve që kanë fuqi kaq të madhe që përkundër heshtjes shtetërore të punojnë për të ngritur vlerat. Do të thotë, nëse folklori ka pesh sot në Shqipëri, është në saj të Gjon Frokut. Është vërtet. Individit Gjon Frok dhe të tjerëve që punojnë me shpirt për t'i trashëguar vlerat e parëve tek brezat e rinj. Do të thotë që kjo është vetëm aftësi individuale. Do të thotë që ne mbjetojmë vetëm në faj saj të aftësive tona. Atëherë, si të mos i vlerësosh këta personalitete që janë heshtur zyrtarisht, që kanë vlerat në komunitet, të mos i krahasosh me personalitetet tjera botërore, të mos i ulësh në tryezat e paqes që të përcjellin me zërin e tyre arti shqiptar. Profesor, për të dhënë një, për të bërë një lidhje të shkurtër dhe pastaj për të mos përsëritur në të njëjtën pyetje, do të pyes profesor Duen si do të ishte më mirë? Si mund të funksionojë më mirë kultura nëse ti e tha atë pjesën që ka funksionuar deri më sot? Unë punova 2 vjet me një shoqat Teuta në Lozanë të Zvicrës. Shqiptar, fëmit të lindur atje, deri tek mosha 70 vjeq. Edhe kisha 35 vet, 40 veta. Po e komentoj këte për ta lidhur me kaq të vërtet që e thot governatori. Është shumë e vërtet, unë e kam jetuar. Unë në qënë se kam 5 gram vlerë në këtë jetë, në këtë fushë, në këtë artë që kam bërë deri këtu, është familja ime, janë miqtë e mi, jeni ju, janë me pikatore. Ndërsa,
për infrastrukturë nuk na lënë me vujt, na japin dhe me shkrim. Po infrastrukturë e muret, dhe muret nuk bëjnë artë. Duhen njerëzit, duhen parat, duhet mbështetja, duhen projektet. Është vërtet, pa projekte nuk ka shpërbim, nuk kërkojmë pare nga gjepi. Kemi bëdhe projekte, kemi paraqitur, nuk ka pas, ka, kemi dëshirë, për nuk ka, jemi në gjendje të vështirë. Dhe kjo ka qenë përgjigje gjithmonë. Unë me 28 nëntor 2012 organizova në qendër të Lozanës një koncert po me këtë shoqat, të cilën kam dërguar në Festival Botëror të Folklorit në 2011. Po në 2012 bëra këtë veprim dhe ftova televizionin publik shqiptar. Erdhi. Unë bëra një provë gjenerale, profesor, kështu na kanë mësuar në duke qenë se kam udhëhequr një grup jo të vogël, Heronjtë e Vigut, nga vitin 1979 në kooperativën e Mjedës, kooperativë e madhe atë rreth Shkodrës me 17.000 valor, e kisha mësuar që 24 orë përpara se me dalë në publik, duhet bëhet një provë gjenerale, duhet shikohet tematika, duhet shikohet cilësia, duhet shikohet të gjitha, dhe nëse ka ndonjë vërejtje nga ato personalitete që do jenë në atë vëzhgim ose në atë kontroll, që ajo quhet pikë kontrolli, për mendimin tim, është i dogan për të kaluar. Dhe pastaj në publik nuk ka ma gabove, zgabove, ati është fusha betejës që kalove klase, kalove se kalove, do të betësht histori si njëri që ke gabuar dhe varet të kë, si do të trajtohet më vonë. Dhe aty erdi një regjizor francez, zviceran, por ajo pjesë frankofonse. Janë francez, pjesa e Gjenevës, Lozanës, është VV-ja, janë disa në Shatel, janë disa komuna, disa njësi atje që janë francez. Edhe, në basi marova pun, mu po më shkon të djersa, sepse me gjithë shpirt kisha punu me to, po fëmija që fliste që në lindje frangisht, ishte vështirë të angulisisht në mëndje e në tru fjallën shqipt. Por unë e arrita këte. Edhe, në basi marova pun, në general, thash ullën, kisha ftuar prindrit, kisha ftuar dhe një, disa përfaqësues të komunës e Lozanës, të kantonit aty. Një ndër to ishte regjizor. Edhe pyetjen e parë që më bani, tha, bravo qoftë, kush është menaxheri jot? Ai mendonte se unë menaxherin tim e kam me vete. Dhe unë jam njëri që me mu nuk mund të komunikoj kush, por dikush tjetër do flasë në emrin tim. Ose do menaxhoj kontratat e mija, marrëdhëniet e mija për artin, kulturën e tjerë. I thash të kërkoj ndjes, por fjallin me lagjim e kemi mësuar bon. E deri tani, unë le që s'kam menager, po nuk kam dit dhe akoma nuk dit të menagjoj as vetën time. Pra, unë e bëj këtë punë me shpirt, sepse e dua, e ka ndasht partë e mi, e ka ndasht fisi im i lirë, kombi im, dhe e du dhe unë. Nuk të ndimoj dot, tha, se nuk të kisha lënë kur të largohesh këtu. Dhe prandaj kjo që thot guvernatori, ne po e prekim, unë nuk e di, ju a kam thënë, po ja u them sot në komunikim me publikun shqiptar të dyve ju, para 3 vjetësh, kam bërë një projekt, kam realizuar një projekt me 33 shkolla të rrethit të Lezhës, fillore deri në mesme. Edhe tema ka qenë integrimi i talenteve të rinë në jetën kulturore dhe artistike. Çfarë ndodhi? Unë e kërkova këtë me shkrim nga dy institucione, nga institucioni bashkisë dhe nga institucioni drejtorisë arsimit rajonal. Edhe të dy ma dhanë, po si ma dhanë, të mbështesim që të mirë pritësh në shkolla tona, të mbështesim me infrastrukturë dhe ke përkrahjen tonë deri në fund. Por nuk flitej asgjë, unë kisha shkruar dhe sa shkon kjo vlerë, duke i ra minimalisht, duke e logaritur gjithmonë gjysmën e pundes dhe të mundit nga vetja ime, nga pasioni im, nga shpirti im, dhe pjesët tjetër të mbuloj me një pakic të hollësh të cilët do vinin nga bashkia, institucioni bashkis dhe drejtori arsimit. Asnjëna nuk ndodhi. Unë e realizova këte, po nuk kemi gjetë në gjithdo shkollë një ansambl, po nuk kemi gjetë një përkushtim e një interesim të jashtë zakonshëm të fëmijëve të gjitha moshave deri në gjimnaz për t'u angazhuar, sepse pistat ishin qarta, ishte konkurimi për zërin, ishte konkurimi për instrumentin, për vallën dhe për recitimin, sepse dikush mund të bëjë gazetar, aktor, etj.
dhe e kalova me forca tona. Kisha 3 vet me veti naftën time në 33 shkolla me remen nga Ungre, ju e keni parasysh profesor Noi dhe deri në Bregun e Matës, deri në Dajç këtu në Paçram kur erdhëm për Shkodër, e deri në Torovic në kufi me Vilipojn, e kemi shkelur me kam, me makinën time, me naftën time. Çfarë ndodhi? Mirë se kjo u realizu dhe ishte një bujo publike, një e mirë pritur në çdo institucion, në çdo mjedis, në rrugë, në kafe, kudo që diskutoj, por që më ndërpren të mos bëj edicionin e dytë dhe u ndala aty. Pra, unë mendoj se duke pas eksperiencen edhe televizive të mija në përbot, kur askush s'm ka pyetur për të vrarë, as për vrasës, për politikan, për ministra, kryeministra m'ka pyetur, gjuha nga vjen ti, kjo gjuhë nga vjen, ky kostum nga vjen, ky instrument nga vjen, çfarë përbën, çfarë thot, etj. Unë do të pyesja, i ndërruan u ndodha. Vjen nga një tregë që nuk e di mbas vdekjes e Dorianinit dhe Gjokbecit, emblema e vargut, rapsodik në mirdit, edhe komtar, do të thoja, ke njohje dhe nga që ke njohje dhe ke vjen nga kjo zonë. Po unë do të pyesja, si mund të organizohet dhe si mund të bëjmë më mirë që të zgjojmë të gjitha qelizat që ndimojnë kulturën për të rikthyer në identitet. Si mendon ti? Si do të jetë mekanizmi përveç individit që ta governatori? Pa dashur të shtoj ndonjë diçka të veçantë, do të them të mbështes plotësisht mendimet e kuvendorit të ambasadorit të shokut Shefkiu Hysa, që e trajtoi për këtë çështje dhe ai në një farë mënyrë edhe e tha se si mund të si veprohet, si dilet, si ashtu duke pra në një farë mënyrë kjo e tha arriti deri ke djepi që përkundet fëmia për të arritur tek madhështia që të kapish ato vegrat bësh kështu siç po shikojmë edhe këto kjo votër. Por kjo është tet e vështirë sipas meje, parashtyje sepse ajo jo vetëm që realizohet me këtë që tha ambasadori, që të fëmija, por në një farë mënyre, si pas meje, unë të thoja që edhe i lindi t'il, nëse s'lindi t'il, është e vështirë dhe të bësh. Kështu që, unë të thoja që e përprekat që në fillim të këti emisioni tuaj, që tek unë janë tre element, tre faktor, është faktorja dhe flamur edhe folku, konkretisht kjo për të cilën po flasim tani. Tani janë pikrisht edhe vargjet me të cilat edhe hidhesh në luftë, edhe të dashurosh, edhe të jetosh, edhe të gëzosh, edhe të hidhërohesh. Se janë të gjitha i janë në përmjet vargjeve. Edhe të rresh. Edhe të rresh, e gjitha para realizohen në përmjet vargut. Jo më kotë duhet përmend vetëm dy vargje. A këtë të që thuet, para dhe e përflamur, këngë e gjak nuk shterojnë kur. Pra janë dy burime. Një burim i fjalëve, i këngëve, dhe një burim gjak është lufta. Do të thotë që për të siguruar lirinë. Tani, pikërisht këtu që e mbështes plotësisht ambasadorin, i cili u shpreh këtu, i thënë që kjo e thanë këto 30 vite, është e vërtet. Vërtet, disa element, disa individ veçantë, po arrin të mbajnë gjallë këtë. Edhe arritja e mbajtjes gjallë e kësaj veprimtarie është edhe për shembull si që përmendi edhe atë Lazarin, si ajo këngëtarja Shkodranit. Me faret e Lazarit. Me faret e Lazarit. Dhe përdojnë, është pikrisht edhe nga djepi kulturës, nga Shkodra. Shkodra është edhe në kulturë është e ëmbël, edhe në artë është e ëmbël. A këpëtonë, ndaj themi edhe për me faret e se është e ëmbël. A këpëtonë, edhe ka manitur edhe të huajt që kanë ardhë, kanë takuar dhe kanë biseduar. Se për në përmjet zërit saj, në përmjet sjalve saj, në përmjet interpretimi saj, ma një të gjithë ka thënë shumë. Ushjet e burimit e traditat e folku, Shkodrana, ju përna shka që ëmbla. Dhe edhe këtu, për shembull, edhe me ambasadorin që ndoshta më donë pak si tepër, ka edhe si rezultati këtyre gjetjeve që kam bërë, se unë për shembull kam propozuar, një ndër propozuesit që kam qenë propozuesi i parë për tyja kam qenë unë, edhe këtë kam bërë për një fakt caktuar. Cili ishte fakti? Fakti ishte ky që unë personalisht, edhe pse 12 vite kisha jetuar
i vdekur totalisht, jo në gjendje kome, sepse njeriu kalon në një moment në gjendje kome, shpreson inshallah po rikthesh, a kupton ti? Po ishte 12 vjet vdekje klinike, a kupton ti, arti këtu në Shqipëri. Dhe kur e kam pa që arti u ringjall, e kam pa vetëm Velipoj kur keni drejtuar një emision juve që kanë qenë tre rrethe, Shkodra, Lezhë dhe Kurbini që e ke drejtuar me të famshmen e me të madhërisht Drane Gjajt. E vërtet. A kupton? Dhe jo vetëm kaq, po atë është edhe një fat tjetër që bashkarisht edhe pse pikërisht kjo na ka njohur, se ne s'kemi pas lidhje tjetër as në ushtrake as në gjak as tashu, po pikërisht ky folku na ka lidhur bashkë, edhe jo pak, po ka 40 vite, po afrohet 40 vjetorin tash, edhe po unë muajsh bëhet 40 vjetori që unë me një aparat dikushëm që kam pas mundësin për ta inqizuar, kam t'i inqizuar e një kongë të madhërishme që bëhet fjalë për vitin 1981, kur thotë kënga e fjalë tuja, thonë që pisket zonin në nëzërgjirë, trojë Kosova jo në lirë, ishte pikrish me demonstratat e demonstratat e 81-shit, që vuri në shesh, në zori në shesh, tanket serbi ndaj shqiptarve të Kosovës. Kjo është ajo madhështia që na mban gjallë. Dhe unë, edhe pse, për shembull, frymoja, edhe pse në atë gjendjen e komës që qëndrova 12 vjet, po gjendje ndonjë moment veçantë kur kaloja në Kosovë, atje frymoja sepse atje ndjesha gëzimin, e shifshim këtu shumë herë më gjallë se sa tek ne. Disa gjëra kanë ndryruar me fanatizëm të jashtëzakonshëm. Disa gjëra i bëjnë shumë herë më mirë se sa edhe ne, shqiptarët e Kosovës. Ndaj meritojnë, si thosh, gjithçka ato njerëz të mrekullueshëm dhe ka arritur deri më sot. Po një veprim tjetër që kam gjetur më një herë miratimin edhe nga ambasadori, edhe propozimin që bëm për të madhin Fadil Kraja. Vetëm për ato drama që ka shkruar, dramaturgu më i madh shqiptar, shqiptari më i madh. Është personalitet. Personaliteti më i kombi shqiptar. Dhe keni shkuar në kohën e duhur, momentin e duhur, ai është prapësht mirë dhe dy vite më parë 100 vite tjera, por gjithsesi dy vite më parë unë personalisht kam bashkëpunuar, unë personalisht në qëlloj që të bashkëpunoja me të famshën doktoreshën kirurgen 57 vjeçare të Shkodrës, e cila para sa ditë është ka ndruar jetën me këtë rast. I shpreh ngushëllimet jo vetëm familjes, po edhe më gjerë, edhe gjithë Shkodrës, edhe gjithë Shqipërisë, sepse 57 vite, gjithë ato operacione, gjithë ato jetë njerëzish që ka kthyer, që i ka kthyer në jetë nëpërmjet të duarve të saj, edhe doktoresha, domethënë bashortja e Fadil Krajës, edhe ajo në një farë mënyrë është, edhe pse nuk e kemi shpallur ambasadore, pa, kështu misionare paqes, edhe ajo një misionare e devotshme paqes, u kupton ti, për 57 vite kirurge që deri në frymëmarrjen e fundit, u kupton ti, ajo me konsulencë ka marr pjesë në operacionet e shqiptarëve, domethënë të smurëve në spital. Kështu që për mua ajo e kam vështirë të gjej fjalë. Më bukur se sa që tha edhe ambasadori, shprehu shumë drejt situatën e gjendje, kjo e bëri faktikisht jo, në kisha, reale, tha realitetin, ne jemi të vdekur, unë do të bëje një... Unë po dëshiroj të zbus pak sa të them që jemi gjendje kome. Gjendje kome. Jemi gjendje kome, du dalim nga gjendje kome, sepse kena mundësi për të dalë nga gjendje kome. Po, unë... Se jemi populli atë jo. Unë për ta plëcuar, ose për t'ju nga smur më qartë. Sot në Rublirë e Shqipërisë ka bashki në çdo rreth. Ka njësi administrative të bashkive me shumicë. Në qoftë se në një njësi administrative janë 5 punonjës, po e marë fundin, po marë minimumin, se nuk ka në 15 e në 20. Qëfar do ndolte si kur një njëri, që aty është në fakt, një njëri politik përgjigjet për kulturën dhe arsimin në çdo njësi administrative. Paktën organik është se e thot ligji. Pastaj se për çfarë ka shkuar aty e bën ose bën, funksionon ose s'funksionon, kjo është çështje tjetër. Po nëse do të funksiononte, qoftë edhe këta individ të cilët kanë kontribuar me forcën e shpirtit vet, me ndonjë mik, me ndonjë shok, me ndonjë mbështetje financiare nga X-i apo Y-i, pse mos të jetë një njëri për atë komunitet të asaj njësi administrative, që të mbuloj kulturën. Dhe në qovë se janë të gjitha njësit ka një njëri si ky, nuk do të thotë që a i të ketë mbaruar për kompozicion, për folk, për kulturë, tjere, tjere, por që ka një begram kulturor që njef, që do të thotë fjala, talent, krimtari, artist, e tjere, tjere, tjetë aty.
Unë e mendoj se dikush të e trajton se do më na kthy dhe i herti mbrapa të kooperativat e vatra kulturës e tjere tjere. O zëtri, ajo për kulturën ajo kohë nuk vjen ma dhe 1 milion vjetë, sepse unë rrita vetë me atë kulturë. Dhe mu me më kalu skrapthi këtu, të kësyt, të gdhëmbët e mi, nuk kisha drejt të lëviz kokën. Pra ki ishte ligji për kulturën. Dhe arti nuk funksionon të ndryshe, nuk mund funksionon të ndryshe. Dhe kur vjen puna sot, do me thënë, duhet të pagu shtrejt, ti dëgjosh edhe ato grada që ja ka vën vetes në mënyrë abuzive, se sot s'ka ushtar në artë, ka vetëm gjeneral, ushtari fundit jam unë. Që ditën që presidenti Republikës më ka akorduar titullin mjeshtri i madh dhe kur ju më keni dhënë urdhën e artë në Strez, unë kam thënë që këtu fillova të zvoglohem. Në veprimtari, jo në thirrsi, jo në mentalitet, jo në kontribut. Po unë doja që ta quaj veten, a ditë kam thënë, sot unë kam filluar punën si mjeshtër i vogël. Pse? E vërtetë që ndron, del një herë në skenë, ka nga ka dal nga kompjutri, teksti është bërë në Shkodër, muziken e ka marrë në Kuks, e këndon në Gjirokastër, del në televizion. Po si del në televizion? Del në ekran, Kanada. Dhe nana ime, gjyshe ime, vla im, agje im, daja im, e shohin dhe më telefonojnë. Po çfarë ka nga kishtë bërë filani, ose filania? Në fakt, ajo s'ka as drejt, as autorsie. Sepse autorsin e ka vargu dhe kompozimi. Ato mbron me ligjë, që u drejtat autorit. Ai që këndon është i punëtor, i thjesht që merret për të interpretuar. Ka vokalin, merret, është punëtor për të përcjell vargun dhe kompozimin në publik. Mirë po, këto nuk janë të ndara për fatin ton të keq. Ne s'kemi drejtat autorit. Me shku sot me regjistru këngët atje, sa të shkoj 1 milion klikime, ta fshin i kalon dikun tjetër dhe paret nuk vinë të unë, edhe se kam një marveshje 50-50. Prandaj, jemi të pa mbrojtur, të pa siguruar kudo, por unë do mendoja, a do t'ishi të këti mendimi që nër atë pjesë të administratës të cilë do t'jenë të dëtëruar t'i qohen, gjdo njësi administrative do këtë, si që kishur kryetar të komunave të këtë një njëri atje për arsimin dhe kulturen, por sigurisht të kontroluar nga një qendër, ndoshta jo nga Pallati i Kulturës, por nga një ekspert i fushës, për t'i ndjekur të gjithë, a do ishte mirë të jetë në çdo njësi administrative për të pa, a ka ndaj plak, a ndaj plak gjallë që jetojnë prapë, për të pyetur pra të veshje, pra të etnografi të moshme, për të pyetur pra të vargje, kush e si ka qenë ka ndaj popullit, sepse kemi është thesari, është që ka për të mbetur i pa hulumtuar në mënyrën si ne po e bëjmë kulturën. Këte pata dëshirë ta marrë bendimin tuaj. A do ishte mirë të ketë një mekanizëm tjetër? Ose pjesa edhe që të pyta profesorënoj si mund të funksionoj më mirë, a do t'ishte mirë që një bugjet për kulturën ta ketë dhe bashkia, ta ketë dhe kodion se si janë hierarkit i di shumë mirë, por ka nga që kur s'kam pas fatin të kem mundësi t'i prekëj unë, ose të mbështetën për i tyre, them, më mirë them, edhe nuk e di se nga është rruga për të mri parat të këni projekt kulturor në Shkodër, në Lezh, apo në rreth tjetër kudo që t'jemi. Inderuar, për të mos unisur nga përvojat e shtetit komunist, të cilat ne, ndoshta për një arsye se një tjetër, kemi dhe alergjin dhe atyre përvojave, përvojat e vatrave të kulturës që thatë ju, atëre, le të referohemi vendeve si Shtetet e Bashkuara ose vendeve që e duan traditën si vendet nordike, Holanda e tjera, po edhe më afër Gjermania ose Zvicra, ju kanë buxhete bashkitë, por kanë edhe specialistë të veçantë në drejtoritë për kase kulturore, për të asistuar, për të gjurmuar talentet në fushat caktuara. Kanë specialistë, po të them, fjala vjen edhe për lojrat popullore dhe bëjnë njëherë në kaqë kohë, 6 muaj ose një vit, bëjnë festivalin e lojrave popullore. Dhe atë tradit që e kanë pasur të parë në mënyrën se si organizonin ato lojrat popullore, u apërcjellin, u amësojnë, pra në ndrejtimin e bashkisë, u amësojnë dhe bëjnë fjala vjen si fshat, si komunitet, si qytet, edhe vendi organizon fjala vjen
ta morën së shumë, me specialistë të veçantë në strukturat e bashkisë, e më gjerë, në Ministrinë e Kulturës e Merat, e festivali e lojrat populore. Nga festivali e lojrat populore, festivali, fjala vjen, i veglave muzikora të ralla, të folkut, po ndjekin rapsodët, rapsodët, dhe nuk ka nevojë të vesh të paraqesësh projekti. Është tjetër rruga ajo e paraqitjes së projektit. Rruga kryesore është që kanë fonde dhe specialistin për katës që i ndjekin, i gjurmojnë për shkolla talentet e fushës saktuar për folkun dhe kryojnë festivalet për katëse, i financojnë me qëllim që të përcillet tradita e hershme tek brezat e rinj. Pra, të tilla shtete e kanë praktik pune që kanë buxhete dhe specialistët për katës. Tek ne, çuditërisht, ndodhe kundërta. Jo vetëm që edhe kur ekzistojnë këta specialistë nuk dinë me se merren, përkundrazi, por edhe kur paraqet ndonjë projekt, të pëlsasin buzën, siç thot populli, dhe më në fund nuk ta japin atë gotën me ujë që ti shërbej këtij arti të madh, siç është fjala vjen arti juaj. Të thosha që arti i folkut është arti më i madh që kur e dëgjon edhe një huaj, për kulet me respekt për vendin tënd. Është jeta. Mund të shjet. Mund të përmend vetëm 2-3 vargje të një këngë të hershme shkodrame për një luftar, një hero të madh të kohërave të luftrave turko-shqiptare. Kanan mazeja, këndon rapsodi, kanan mazeja nga shkodra me një mjekër copa-copa, kanan të prish bukuria, kursa i përgjigjet, shok të rojë Shqipëria. Pra nuk ju dhimë së fytyra e shëmtuar nga predhat, fytyra e coptuar e gjakosur, por i dhimë se Shqipëria. Shiko qa fjalë, kur këto va kemi për cilë personaliteteve të huaj, të kulturës që kanë ardhe, janë mrekulluar nga këto fjalë rapsodike shqiptare. Po këto fjalë ka artuar, fjalë vjen një rapsod si puna juaj, vitet shkuara. Po. Po, kanë ngelur në kujtesën popullore. Nëse këto do këndoshin, do vazhdonin të këndoshin, do të cilin atë madhështin e hershme të shqiptarit, të figurës. Do ishim madhështore dhe brezat e rinj. Nuk do dëgjeronin thjesht pas internetit dhe lojrave të rëndom të kompjuterike, por do merrin për sipër që të përcillin vlerat, jo vetëm historike, po edhe vlerat populore, vlerat madhështore, edhe heroike, që kanë të ke fundit këngët krijimet folklorike, që ato që krijoni ju. Kam parasysh disa herë ju me këngët tuaj edhe të madhin ambasadorin ULM US, e keni përkullur, dhe shpesh herë ai më shkruan, e më thotë si i keni ata rapsodët tuaj. Do thotë që ju me botën tuaj, kaq të madhe, kaq artistike, keni përkullur një shtetë të madhë si që është Malta, apo një shtetë të madhë si që është Amerika. E keni bërë për vete. Do thotë poplu shqiptar ka rezonuar të kultura amerikane, kultura botërore. Do thotë që ne jemi ullur vetë me forcën tonë në tryezat e paqes. Ju kemi hapur me forcë. Nderuar ambasador, më falë, ju me këto që po thoni, po na thoni ose po na tregoni që neve të vazhdojmë të jemi kreshnik. Kreshnik do të jemi, po ti pse jo? Por kreshnik jo vetëm aftësitë tona, jo vetëm aftësitë e Gjonit, dhe ndihmat që japin Gjonit bashkë qytetarët e vetë, por edhe me konceptin që bashkitë tona, strukturat tona kulturore të kryojnë specialistë veçantë, të kryojnë buxhete, le të marrin praktikat europiane, supo që praktikat europiane, të marrin praktikat amerikane, këtë duan, të gjithë i kanë. Edhe praktikat e vatrave të kulturës që gjën në Amerikë. Edhe praktikat ato që ne sot i shohim me ironi të ditës së pastrimit, e shtunë diel fjalë vjen, zotri, pastron lagjën tënde. Është aksion për pastrimin e qytetit tënd. Kështu fillon në mënyrë vullnetare, puna vullnetare. Sot Ministria e Mirëqenies mundohet ka kaq vite të bëjë një ligj për punën vullnetare. Zotri, shqiptarët e kanë pasur gjak punën vullnetare, që në kohën e Skënderbeut. E bënin ruani shpinë vetë, ruani rrugët e fshatrave tona kanë qenë të pastra. Pastër që Skënderbeu po. Pra atëherë, do thotë kjo është traditë artistike, rruga e bukur e pastër, arti veçantë, art pjesë kulturës. Populli thotë, nëse do të shohësh një fëmijë të edukuar, do të thënë e shef. Jo, do të thotë një obor të rrethuar, të pastruar, të rregullt, të gjelbruar etj etj. E shef fëmin kur dalë për më në shkollë. Atëherë do të thotë që ne duhet të dimë si shoqëri civile të imponohemi strukturave politike, po si duhet punë, duhet këmbullje e madhe, që strukturat politike kur vinë në pushtet të mos i japin fjalë boshe, por të bëjnë realitet që në bashkitë që drejtojnë të vendosin specialistët për katës. Ata specialistët punojnë dhe t'japin llogari për zbatimin e këtyre normave që kultura, folku,
shqiptar të zërë vendin që meriton. Inteligjenca të rikthehet në elitë, të kthehet aty ku e meriton. Jo vetëm shohim gjithandaj anti-elitë. Të jam shumë mirënjohës për gjithë të mesazhet që përcjell dhe sikur Zoti e ka quar, domethënë që unë sot jam I plotësuar në aspektin edhe të emisionit tim, po në aspektin kulturor që guvernatori sjell dhe eksperjenca botërore, ashtu edhe e, ju e nderuar në duhet doda që unë do të pyesja ty dhe guvernatorin, por ty tani, a mendon se ne kemi bërë mirë që kemi organizuar këtë tryez të votër folk, duke sillur këtu nga mbar hapësire shqiptare njerëz me kontribute kulturore dhe që kemi çfarë për cilësim tek brezat, tek fëmijët, tek nxënësit. Sigurisht në kushtet edhe në rrethonat në të cilët vazhdohet të punoj ata që duhet të punojnë sigurisht, po misioni diplomatik mendoj që me ato kapacitete, me ato mundësi, me ato hapësira, me ato gjëra mendoj që e ka realizuar më së miri këtë punë për të treguar në një farë mënyre edhe institucioneve shtetërore për të thonë që kështu punohet. U kupton ti, përderisa neve lëvizim, punojmë, u kupton ti, konkretisht siç kemi bërë, be fjala edhe këtu me shkodronin e famshëm që para ca kohësh ndroi jetë njeriu në enciklopedik, Osja, profesora Metosja, të cilën e ka dukuruar pikërisht kjo mision diplomatik tek këtu në Shkodër. Fadil Krajnin, juve të nderuar Gjon, unë kom krenari e madhështi, kur juve u është dhënë ai vlerësim, ajo medalje artë me urdhinë e Nën Terezës, unë duke sigur edhe unë e kom marrë kur e keni marrë juve, sepse aq shumë jeni të përkushtuar, aq shumë punoni, sa që vërtet ndoshta nuk ta din shumë kush mund të mos ta dije, po është një shërbim që kjo do të lejë gjurmë për të ardhmen, edhe kur juve ose neve nesër s'do të jemi fare në jetë, lën gjurmën e vet, lën punën e vet, lën atë puna konkrete. Uroj që atë shprehen që unë e thash që jemi në gjendje kome, ambasadori tha akoma më bukur edhe më saktë që ne kemi vdekur, a kupton ti, duhet vërtet të ringjallemi. Kërkohet një ringjallje sepse është vet jeta, a vet frymëmarrja, vet mushkëria. Po thonë sigurisht që ky Covid-19 që ka ardhur, thotë ato që janë me mushkëri shkojnë botën tjetër, po i kapi ky Covid. Ke parasysh. Ndaj duke patur parasysh që të kemi mushni të shëndetshme, të shëndetshme, duhet që dhejmë një jetë, të vëmë jetë, të lëvizim, të lëvizim se kultura është thjesht ashtu. I nderuar Gjon, desha të thosha diçka, më që përmendi figurën e Ahmet Osjes, një minutë kohë. Patjetër. Në muajin e shkurt, në mos gaboj që vdiq Ahmet Osja, profesori nderuar e personaliteti i madh, isha në Berlin, kur papritës të darkë, më vjen një mesazh, lajmi i fundit i një televizioni nga Shkodra, duket i këtij televizioni, Antena Televizion, vdiq personaliteti Ahmet Osja. Po ku ishte e veçanta që unë ngrita peshë? Shof, nga Google kishin marrë një foto të misionarit paqes, do me thonë, Ahmet Osja veshur me veshje tradicionale të misionit tonë. Qmimi i fundit, do shta. Vlerësimi i fundit që a i kishe marrë. Ashtë vendosë edhe në librin e fundit tira. Dhe më vonë, më vine disa mesajet tira, të gjithë televizionet që e jepin atë, kishin zgjedhur pikrisht fotot. Me thonë drejtu ndjeva krenarë, që edhe në homazhet e fundit që i bënin me foto si veshje misionari paqe. Por, unë, ajo e veçanta që të po them, ishe benjëherua për sola gjithë miqve të mi në përbot, që ta shifni, që shiko, nuk nga ka vajdu dëm vlerësimi që bëm në Shkodër për personalitetin e Ahmet Osjes. Sot, edhe pas shumë vitesh, të gjitha televizionet po japin, po thujse aktivitetin tonë, pra homazhet i bëjmë aktivitetin tonë, dhe me erdhën, si të thuash, ngushëllime, por me një lloj furime paqe, harmonie, dhe një ndjeshmëri shumë të madhe, dhe të gjithu bën kurioz, dhe e ri solën në vëmëndje personalitet e math të profesor Ahmet Osjes. Governator, do kisha të shirë nëse kënë do një përshnetje, në po i afrohemi fundit e emisionit, duke qenë emisioni i parë, sepse dera këtu do tjetë se lishe hapur. Dhe do kisha të shirë kënë do një mesaj, kënë do një urim, kënë do një pa dal nga kjo studi, kom dëshirë të mos më dalish me në i gjë që të ngellet marak, pa e thënë për para publiku shqiptarë. Kjo emision për mua është një emision jashtë zakonisht i vlerë.
Nëse sot këtu me ne do të ishin spektator, po të marë konkretisht, një shtetas irlandez, një shtetas izraelit, dhe një austrian po, australian po vendas, ta, dhe ta shifnin këte emision, sot ata do të vlerësonin me notën 10 arsyet. Keni parësish, irlandezët, ku do që janë, edhe në shtetet e bashkuar, edhe në çdo vend, i ruajnë traditat dhe mbajnë lidhje me vendin e tyre për të gjithë, për folkun, për vallet, për mënyrën e veglave tradicionale që përdorin ato me fryme të tjera atjera, dhe të tilla parada i bëjnë edhe mes shtetet e bashkuara të Amerikës, i bëjnë në Afrikë, bëjnë në Australi, bëjnë në Angli, kudo pra përcjellin frymën e folkut vetë irlandezët. Të njëjtin gjë bëjnë edhe izraelianët, të njëjtin gjë bëjnë edhe amerikanët me ngjyrë, po edhe afrikanët, po edhe australianët. Atëherë do të thotë që ata do ta shikonin dhe me shpirt do ta vlerësonin me notën 10 sepse janë pjesë e shteteve të mëdha, e praktikave të mëdha botërore. Dhe unë mrekullohem sot në këtë emision dhe ndihem vërtet në origjinë, ndihem sikur kam përballë prallat e lashta që më tregonte nëna për çamërinë dhe për rapsodët, për kreshnikët e veriut, për mujin dhe halilin, për këngët e eposin që këndoheshin, mënyra se si trajtoheshin në provodat e mëdha të malsiz e tjera të mbjeshkët e mëthejnë. Pra ti sot evokon në mënyrë më të mrekullueshme atë traditë të hershme, atë forcë të madhe të botës shqiptare të hershme evokon e sjell sot në aktualitet në botën dhe po edukon botën shqiptare që t'i kthej syt nga kaluara, duke ditur se e kaluar e madhe e lavdishme do na çojë patjetër në një rrugë të lavdishme drejt së ardhmes. Faleminderit, shumë faleminderit nga zemra për këtë ftesë që na ke bërë sot. Profesor, mesazhi juaj? Mesazhi im tani për të mos u bë përsëritës, unë do jap një mesazh ushtarak, që do thotë të formës së prerë e të shkurtër. Kjo fotografi për mua është një histori, dhe këtë histori thuhet që... Ka një përfaqësim nga gjithë hapësira shqiptare, po shohësh dhe... Sigurisht, po këte, këte mesazh do e thoja që kjo histori, ose kjo vlerë, ose kjo gjë që është e barabartë me më shumë se sa 1000 fjalë, do të doja që t'i shikoja vërtet të gjallë në skenat tona, të përditshme e të përjashme, si që kemi paparë, dikur, po them se... Po duhen ato fondet, i thot Gjoni, duhen ata specialistët në përbashkit e emrohen, duhet i detyrojmë ato bashkit edhe politikët. Shikoj, fondet hahen ma shumë se sa ka qënë ma përpara. I han, jo vetëm ato që janë të emruar, që s'bëjnë asgjë, për sepse nuk gjenë njeri unë e dur, po i marrin rroga edhe bashkëshortet dhe atyre që punojnë në ato institucione, a kupton ti, marrin, dhe me kësë ashtë ndimësa, fshesa gjia, a ku di unë, pa ja gjojnë emrat. Fonde ka sa të dush, e aj shumë sa që hanë edhe... Ska dëshirë. Hanë edhe të mëgojt, hanë jo ato që janë drejt aty. Do të plotësoja, nuk është halli e gjitha tek parat. Ne parat, governator... Parat gjendën, po. Parat se përmendon, po. Ne i shkelim, ne parat i shkelim me kam. Mirë po, për të mos i shkelur, për të mos i dëmtuar, për t'i fituar, për t'i nxjerr nga dheu, kërkohet një ambicie, kërkohet një mbështetje. Dhe në qoftë se ne kërkojmë mbështetje, nuk është halli se programi shtetëror e bashkive që na lanë ne ose e lanë kulturën në rrugë e në fer. Por nuk kanë asnjë lloj politike, si që ata ambasadori nuk kanë asnjë lloj politike nxitse. Mu me më dhanë 1 milion lek, 5 i nxjerr vetë. Por në qoftë se u marr sot 1 milion lek nga shtëpia ime, nga familja ime, siç ka ndodhur 1000 herë, i kam lanë shumë keq për të dalë aty ku kam pas dëshirë të dalë me faqe të bardhë, nuk e zgjidhi dot. Shikjo, do të ndërhyj pak ndoshta, me dalë ndoshta edhe pak nga tema, po mendoj që prapë futemi pikërisht në temë. Më kërkuar për të dhënë një leksion në Universitetin e Prishtinës. Dhe atje një vajzë quhet e pyet, thotë, i nderuar, thotë, a mund të më thoni, thotë, se në këtë pjesën këtej, thotë, si ku po shkelën pak sa ato drejtët, si janë atje tek juve, janë kështu, thotë, si ke ne, se ne jemi vlezër në fund-fundit me shqiptarët e Kosovës, që janë atje, janë edhe këtej, pra janë ne jemi një në fund-fundit. Po tha, seksin femër, thotë, po e në përkëmbin, po e shkelën, nuk po e shu. I thotë, i diçketi vajzë, thashon, do përgjigjen, po. Ullotë në vënd, thashon, se qiftelin e mustaqet i kena ne burrat. Kështu që edhe kjo që është ja se dolim të fondi, a kupton ti, e fondi ka dalë njëherë se i kam gjepa unë matë mirë se sa ti, kështu që
është e vështirë pak për thasur kene. Të ndëruar, edhe pse ishkeni. Të ndëruar teleshikues, të ndëruar miq, të ndëruar dashamirës të emisionit Votër Folk, dashamirës të miqve të mi në studio, të personaliteteve të ndryshme të artistëve, këtu po e afrojmë ose po i vjen fundi këtij emisioni me shpresën që unë do t'i kem sërish të studio, por kam besim se me emisionin e sotëm besoj që ndaj me ju, unë, me të gjithë ju, ndaj më të mire në mundshme për kulturën, për paqen, për mirësin, për jetën, për zhvillimin, për mesajet që na dhanë personalitetet në studio, dhe jam i bindur që në familje tuaja, kuto, ku të jeni, gjithdo të martë mbrëma në orën 20:30, në Facebook, në rrjetet sociale, është live antena televizion Votër Folk, por që është në APCOM, është regjistruar dhe së shpejti do jetë në paketën e televizionit publik shqiptar në të gjithë botën, do të ndiqet, është ndjekur dhe ju jemi shumë mirë njohës, sepse në sondazhet që ka ekipi, që ka administrata e antena televizion, ne kemi 1 milion shikues në momentin që emisioni Votër Folk hapet dhe kjo është një risi, është një sukses, është një dashamirësi, është një obligim për neve që t'jemi gjdo javë më të mirë se sa java që shkon. Prandaj sot, duke falderuar nga zemra ambasadorin dhe governatorin për Evropën e Ballkanit, po ambasador nderi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pra për paqen botërore, sigurisht për Evropën dhe Ballkanin, governator dhe koordinator për të gjithë trupat diplomatike të 70 vendeve të botës, doktor profesor Shefki Hysen, për praninë e tij në studio, e mendoj se kjo derë mbetet e hapur dhe ju gjithmonë jeni sërish të mirëseardhur. Falenderoj nga zemra që ishe sot në studion tonë. Faleminderit gjithashtu. Jeni një hero i çështjes kulturore shqiptare. Të falenderoj nga zemra. Profesor, në duhet doda ushtarak, komandant, general, thras si të duash, por të falenderoj nga zemra që sot ndave me ne gjithë ato që mendove për kulturën, për artin, për Kosovën, për ushtrinë, për paqen dhe gjithat mirat që ti në jetën tënde i ke menduar edhe i mendon ti bashkë. Faleminderit. Atëherë, të nderuar miq, duke u nda këtu nga unë, John Froku, miru pafshim në emisionin e ardhshëm.